Përshëndetje të nderuar televizionistë, ku jemi përsëri së bashku në emisionin 8-8 në A1 Report. Kam kënaqësinë të bëj me dije që përballë meje sot është zoti Elmas Sherifi, kryetar i Lidhjes për Drejtësi dhe Progres. Faleminderit që jeni me mua. Mirë gjeta. Mirë se erdhët. Ne sigurisht gjithë ata që na ndjekin, një pjesë e mirë e din që ju keni një kontribut në zhvillimet publike të rëndësishëm. Keni qenë ministër i Partisë Socialiste dhe së fundi keni organizuar një parti të një lloji kretë të veçan. Dhe sigurisht keni bërë dhe një zgjedhje e cila në i farë mënyre ishte originale, por kishte kosto elektorale e cila u vërtetua. Ne e kemi bashkëbiseduar dhe e kemi trajtuar së bashku, por ju zgjodhët rrugën më të vështirë, më dinjitoze dhe me koston e caktuar. Nuk morët ato që pretendoni se meritonit. Çfarë mund temi për zgjedhjen tuaj në zgjedhjet e fundit në raport me mos futje në koalicione? Por, në Shqipëri ishim me qindra parti dhe nuk do të kishte asë zgjedhje në qoftë se Lidhja për Drejtësi e Progres që ne themeluam, do të ishte pjesë e një koalicioni politik, për faktin sepse shqiptarët dhe në tërsi opinioni publik, analistët, media, e shkruar dhe elektronike, kishin mbritur në një farë përfundimi që dallimet midis subjekteve politike konkurruese ishin shumë të vogla, sa që ishte shumë vështirë. Sa që ishte shumë vështirë për të dalluar nga pikpamja e gjykimeve politike. E gjykimeve politike, personazhet janë të ndryshëm, por ideologjia është diskutuar. Për të kuptuar cilat janë dallimet parimore midis këtyre subjekteve dhe çfarë të reje mund të sjellin në jetën politike dhe sociale të vendit. Unë e iniciova themelimin e Lidhjes për Drejtësi e Progres për të sjellë një model të ri politik. Pa tjetër që ideologjit në kohët postmoderne vinë duke u konvencionalizuar, dhe ajo që sundon është e drejta. Dhe ne mendonim që shoqëria shqiptare tashmë është pjekur. Por pavarësisht se në historinë politike 22 vjet, 23 vjet duken pak. Por edhe shumë nuk mund të thuash për një shoqëri e cila nuk ka një traditë politike, që nuk ka një traditë politike demokratike dhe vjen në një shtet që emërtohej edhe kishte për krenari, por duke deklaruar se jam shtet i diktaturës së proletariatit, që nuk e pranonte pluralizmin politik dhe ideologji veç ideologjisë së partisë shtet. Kjo ishte arsyeja që ne u futëm në tregun politik me një projekt të ri politik i cili synonte të ndërgjegjësonte atë pjesë më intelektuale të shoqërisë, atë pjesën e cila është me emigracion që e njeh, e ka provuar, e ka shijuar Europën pra ku dëshirojmë të shkojmë ne. Si funksionon një shtet demokratik, si duhet të funksionojnë institucionet politike, cila duhet jetë pavarësia e tyre dhe ku duhet të ndahen këto pushtete duke ruajtur ekuilibrat e nevojshme. Ne e dinim shumë mirë cila do të ishte kostua elektorale, por ne nuk ju shmangëm përgjegjësive politike për të sjellë në tregun politik atë çfarë kishte nevojë shoqëria shqiptare dhe ne prandaj vendosëm në forumin e më të lartë të Lidhjes për Drejtësi e Progres, si është Këshilli i Përgjithshëm, që të merrnin pjesë apo jo në një koalicion zgjedhor. Vendimi mendoj ka qenë shumë i drejtë për të mos marrë pjesë, me qëllim për të krijuar individualitetin dhe për treguar nëse ne jemi gati të përgjigjemi shoqërisë shqiptare dhe të gjejmë tërë mekanizmat e nevojshme për ta bindur, për ta ndërgjegjësuar që ajo të bësh pjesë e mbështetjes elektorale. Dhe me të thënë vërtet, unë jam shumë i kënaqur për mënyrën se u rezultati. Rezultati nuk është ai që ne prisnim, nuk dua të merrem me këtë analizë, edhe për faktin që ne kishim shumë të vështirë për të patur prezent dhe vëshkusët që ishte një kërkesë ligjore. Personalisht, pakti që nuk hynë në koalicione, ju para penalizonte. Jo vetëm para penalizonte, për vetë mendësinë politike që ekzistonë në Shqipëri, por edhe për mekanizma tjera që veprojnë fatkeqësisht, dhe unë e provova vetë. Shoqërinë zhvillim jemi, jemi shoqërinë në zhvillim, por ne duhet të jemi një shoqëri tashmë me standarde, sepse ne pretendojmë të marrim statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Unë konstatova vetë se nuk e besoja kur shumë nga personalitetet e reja të kësaj partie thoshin nuk na regjistrojnë kandidatët dhe kam shkuar vetë. Ju kanë dhier pengesa dhe kam shkuar vetë te muzeu kombëtar, unë kam shkuar vetë për të kërkuar pse nuk regjistronin. Që nuk pranonin të regjistronin kandidatët tuaj. Dhe u befasova kur than kemi porosim mos ju regjistrojmë. Prandaj ne jemi të kënaqur për faktin që ne dolëm në një treg politik
i cili dominohet nga monopolet partijake. Pa, dyshim. Kjo kurajo politike u shpërblye për mendimin tim, sepse ne shpalosëm në mënyrë dinjitoze programin e kësaj partije. Nuk ishte përgjegjësia jonë se nuk ishim në gjendje për ta speguar cili ishte ky program. Unë mendoj se ishin faktor të tjerë që ndikuan. Ishte lufta shumë e fort politike. Në fakt, edhe elektorati është i keq mësuar me pak ngjyra politike. Nuk arrin të lexojë ngjyrat dhe originalitetin e ngjyrave të tjera politike. Edhe kjo që ndron është shumë e vërtet, por në Shqipëri elektorati kërkon të rotacionin politik. Dhe unë mendoj që ishte e nevojshme rotacioni politik në Shqipëri. Ashtu besoj edhe unë personalisht. Por unë mendoj që ky rotacion politik që duhet përshëndetur për nga kultura politike e dorëzimit të pushtetit. Kush një historinë politike të shtetit shqiptar e di që është e rëndësishme. Është një standard demokratik. Është një standard i munguar në rastin shqiptar. Eksakt, dhe prandaj në vendet demokratike si test për vendet që janë në një proces integrues politik, testi është nëse i kalon dy herë rresht, e kalimi në mënyrë paqësore të pushtetit nga një parti politike tek tjetra. Unë këtë e quaj një arritje, por nuk mundeja të njëjtën mendim për standardin e zgjedhjeve demokratike. Teoritë politike i kanë përcaktuar dhe tashmë nuk ka nevojë që ne të formulojmë teza të reja. Në qoftë se cënohet qoftë edhe një vot në procesin e votimit, në qoftë se ka dhe një përpjekje për ta blerë një vot, për ta deformuar një vot, proceset... Në Balkan unë për shkak të punës më është dashur të lëviz në vëndet rreth e rrotull, dhe blerja apo votimi në grup është një fenomen i njohur. Balkani është akoma jo pjesë e Europës dhe shpresojmë që të bëhet atje. Ne kemi qenë Balkani ka qenë gjithmonë prapa, por Shqipëria ka qenë gjithmonë më prapa Balkanit dhe unë mendoj që... Është fakt, ne jemi në fund të listës bashkë Kosovës për integrimin Europian. Dhe unë mendoj që ne nuk duhet kemi këtë vend në klasifikim. Mendoj që shqiptarët kanë patur dhe kanë një orientim perëndimor, kanë një kulturë demokratike, të orientuar ka herët nga perëndimi, për vetë pozicionin geografik, se është vendi për të analizuar, por mendoj që shqiptarët kanë një favor tjetër, sepse është gati 1 milion njerëz që janë mbi 20 vjet, janë strukturuar në vendet e bashkimit evropian, në vendet më të zhvilluara të bashkimit evropian, kanë marrë një kulturë politike, kanë marrë një kulturë demokratike. Profesor Shërite, sepse ne besoj që janë pak shqiptarë që dinë gjuhë orientale. Ndërkohë që shumica e tyre flasin italisht, frëngjisht, anglisht, gjuhët perëndimore, pra shia perëndimore është e pa diskutuar. Shquhen dhe kanë aftësi për të t'u përshtatur gjuhëve të huaja. Dhe ky standard duhet pasqyrosh edhe nivelin e... Duhet të jetë dhe në politikë. Pra ne mund të konkludonim që lidhja për drejtësi e progres kaloi një test shumë të fort. Ajo guxoi të dalë si një subjekt politik më vete, me qëllim që të pasqyronte moralin politik të munguar në skenën politike shqiptare. Atëherë unë doja të arriti që ajo të bësh një faktor i rëndësishëm pavarësisht se cili do të ishte pjesë e elektoratit për projektin e saj. Për gjithë ata që nuk e kanë patur mundësinë të kontaktojnë me ju, të komunikojnë gjatë fushatës elektorale, e t'ja themi në emision. Cili është dimensioni i ri ideologjik i lidhjes për drejtësi dhe progres, që ndryshon nga partitë e tjera, për cilat ju nuk pranua të hynë në koalicion, me kostën e madhe që vetë ligji nuk do ju mbështeste, sepse ligji ishte i tillë që mbështete partitë e koalicionit, por dhe elektoratet shqiptarë që për fatkeq është kjo që është, dhe nuk arrin të lexojnë në të gjitha ngjyrat e nevojshme. Demokracia kjo do ishte. Fatmirësisht në politikën e një mirë, sepse mund thosha do të kalojmë në fund të emisionit për studimet që po bën. Se profesioni tim është politika, mund të rjetë me politike marë. Unë kam qenë strukturat politike të Partisë Socialiste në ato sektor që jam marrë me proceset zgjedhore. Keni qenë ministri i kësaj partie? Kam qenë dhe ministri, po jam marrë me proceset zgjedhore. Kam qenë kryetar i Komisionit Reformës Zgjedhore, bashkryetar për zgjedhjet e vitit 2005. Kam qenë sekretar i politikave zgjedhore në Partisë Socialiste dhe unë e dija shumë mirë cili do të ishte rezultati. Por ne donim që të fusnim në tregun politik një mendësi të re politike, të bënim një përpjekje për ta që politizuar shoqërinë
ton, e cila ka prirje të forta politike dhe preferon ideologjinë, ndërsa sot Shqipëria si një vend kandidat për në bashkimin Europian i kërkojnë standarde që kanë të bëjnë me parafrimin e të gjithë legislacionit shqiptar i cili duhet të vi si pas aki komuniter në ato standarde. Do të thotë që shoqerit post-ideologike janë shoqerit e sa ardhmes, ku vjen duke u zbehur kjo prirje ideologike dhe bëhet sunduse e drejta. Kudo shoqëria shqiptare dhe cili do qytetar shqiptar për problemet që ka, ai nuk paraqitet në zyrat partijake, ose të paktën nuk duhet paraqitet në zyrat partijake, sepse është mendësia e partisë shtet, por duhet drejtohet në organet që japin drejtsinë. Pra do të thotë që ne këtë shoqëri duhet të orientojmë nga e drejta dhe duhet që balancojmë pushtetet, dhe duhet, pra, dhe duhet që pikërisht garantimin e të drejtave dhe standardi që e jep këtë garanci duhet jenë pushteti gjyqësor. Do të thotë, kjo shoqëri duhet të funksionoj mbi pushtetet cilat veprojnë në mënyrë të pavarur, të balancuar, të kontroluar vetëm në mënyrë kushtetuese, dhe nuk duhet të jetë asnjë nga këto pushtete që duhet të japë të drejtën veç gjykatës. Kjo mendësi politike mungon te klasa politike shqiptare dhe kjo ishte përpjekja që unë bëra me gjithë stafin e ri, me politikanët e ri, për ta fut këtë një risi, kjo është një risi politike, për ta mbjell, për ta mbjell këtë mendësi të re politike, për të çliruar këtë shoqëri e cila nuk duhet ta shikoj të ardhmen te ideologjia, nuk duhet ta shikoj të ardhmen e vet te partia, nuk duhet ta shikoj prosperitetin e vet te zgjidhjet politike, por duhet ta bazoj te disa kritere që janë shumë të qëndësishme për shoqëritë demokratike, ku duhet sundoj e drejta. Kjo ishte përpjekja që bëm dhe unë mendoj që është një përpjekje ne për të përgëzuar dhe padyshim e vështirë. Ju kërkojmë ndjes vetëm 2 minuta për spotet publicitare dhe përsëri me ju në studio. Regjia, kalojmë në spotet publicitare. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar televizionistë, vazhdoj të kem përballë me zotin Elmas Sherifi, kryetar i Lidhjes për Drejtësi dhe Progres. Zoti Sherifi, ju po flisit për një teori e cila sigurisht ha diskutim, sepse edhe në Europë tashmë partitë ideologjike edhe për shkak të krizës po marrin teren. Partitë e të dyja krave në një farë mënyrë. Kurse përsa unë ju kuptova dhe sigurisht e dija edhe më përpara, sepse ju jeni ndërgjegjë që unë ju kam ndjekur në rrugën tuaj politike, ju jeni vërtet politikan profesionist, është një lloj tentative për të kaluar kjo rruga e tretë e blerit, është tentuar edhe në Shqipëri ajo. Por është edhe filozofia e partisë tuaj për të tentuar rrugën e tretë? Realisht modelet politike sot nifen dhe politologjia ka bërë një klasifikim. Unë e kam studiuar shumë mirë historinë e shkencave politike dhe sidomos historinë e institucioneve politike. Ashtu siç kam prirje për ta studiuar dhe historinë e institucioneve politike të shtetit shqiptar, dhe kjo që është shtysa themelore për të krijuar lidhje për drejtësi. 101 vitet e shtetit shqiptar. Për 101 vitet e shtetit shqiptar, dhe kjo ishte edhe shtysa kryesore, nxitja që unë themelova një lidhje për drejtësi e progres. Në Shqipëri mungon kultura politike e institucionale. Shiko, dominon ajo individuale. Shteti shqiptar gjithmonë ka pasur qeveri. Vetëm një ndërprerje ka pat në vitin 14 deri në 18. Edhe 2 ditë në 97. Dhe në 97. Problemi është që në Shqipëri ne duhet, politikanët duhet të punojnë shumë intensivisht që vëmendjen të mos e përqendrojnë te ndryshimi i qeverive, po te ndryshimi i qeverisjeve. Shqipëria ende, sipas gjykimit tim, nuk i ka provuar, nuk i ka shijuar frutet e një shteti ku funksionojnë në mënyrë të pavarur institucionet politike. Jo, do ishte arritja më e madhe shtetit së drejtës. Dhe kjo synohet. Dhe pikërisht, ne duhet të synojmë për të vendosur një standard të ri. Ndryshoj qeveria, kemi sot një qeveri të re, por duhet ndryshoj qeverisja. Mënyra e qeverisjes. Mënyra e qeverisjes. Tek ne dominon mënyra
politike partijake e qeverisjes. Dhe ky është problem shumë që duhet ka përzyer shpejt në Shqipëri. Dre. Sepse qeverisja politike partijake është provuar, është e dështuar. Shqipëria nuk ka përvojnë e politikës dhe qeverisjes institucionale. Pra ne duhet krijojmë institucione politike të forta. Në Shqipëri duan lider të fort. Un jam kundër kësaj teze. E kam pat këtë mendim e kërkon shoqëria të profesor, thotë unë kam analizuar në shumë këndvështrime, por shoqëria jon do njeriu në fort atë voton. Por ne duhet bëjmë përpjekje të mos shkojmë te mendësia e shoqërisë, ne politika, po, duhet, dhe politika dhe politikanët kanë mision që të sjellin shoqërinë në standardet më të përbaruara. Shqipëria ka nevojë për institucione të forta, jo për individ të fort. Kjo është një mendësi e ngulitur fort dhe unë në përmjet tentativës për të krijuar lidhjen për drejtësi e progres, synoj pikrisht që të fus këtë standard të ri politik në Shqipëri për të punuar për të krijuar institucione të qëndrueshme, institucione të forta. Institucione duhet ndërtohen mbi norma juridike sepse qeveritë shkojnë e vinë, shteti qeveritë gjithmonë. Qeveritë janë të përkohshme. Se dhe në artikulim shumë nga politikanët nuk arrin të ndajnë dot pushtetin nga shteti. Ky është problemi i madh. I referohen vazhdimisht shtetit, ndërkohë që i mendojnë pushtetin, ndërkohë që i mendojnë ekzekutivin dhe thonë shteti. Nuk arrin të ndajnë legjislativin, nuk arrin të ndajnë gjyqësorin, drejtësinë. Eksakt. Jo vetëm kaq. Po ju keni parë që te majoranca gjithmonë ka arrogancë. Po bra. Sepse mendojnë që të merr më shumë rol se i jep ligj. Që përfaqësimi politik majoritar konsiderohet sikur është vullneti i shqiptarëve një autoritet qeverisës. Në fakt, nuk është kështu. Autoriteti qeverisës janë institucionet politike të shtetit, nuk janë partit politike. Ky është një handicap shumë i madh në Shqipëri. E keni parë si flitet ne, majoranca, dhe kur thuhet pastaj që detajohet ne, partia. Dhe në emër të partisë projektojnë reforma. Ky është rruga e dështuar. Pa kujtoj diktatorin apo udhësin e sistemit komunist që thoshte partia, në fakt ishte ai partia. Se njësosh, njësosh me partinë dhe prandaj ju me të drejtë thatë që populli kërkon lider të fortë. Ne duhet ta shkëpusim nga kjo mendësi. Ne duhet ta shkëpusim. E kemi detyrim klasa politike. Sepse pra, për këtë paguhet klasa politike. Më mirë asaj. Për këtë investohet, për ta shkëputur dhe për të mos shkuar klasa politike te niveli i masave. Shumicës, po duhet ne duhet të projektojmë institucione të cilat e largojnë gjithnjë më tepër na ndikimet ideologjike dhe kontrolli duhet jetë vetëm kushtetues dhe ligjor, jo partijak. Edhe reformat bëhen emër të partisë. Shiko, ka dhe ura të ndërtuara që ura e ndërtuar në partia demokratike. Ura e ndërtuar në partia demokratike. Këtu në Sauk. Jo, është gjithë rruga e re e ndërtuar partia demokratike, thuhet. Ne duhet fusim një mendësi të re. Ato janë investime të taksa paguesve shqiptarë. Dhe partia nuk duhet njësuar me shtetin. Ky është qëllimi i krijimit të lidhjes për drejtësi e progres, për të futur një mendësi të re politike dhe një standard të ri në gjykimin e institucioneve dhe për të futur kulturën e respektimit të autoriteteve që vinë në mënyrë të ligjshme. Prandaj thash ka rëndësi që mos cënohet asnjë vot, sepse që këtu fillon deformimi i institucioneve politike. Pra në Shqipëri, nëse do të përkufizonim, ne kemi mendësi ende sultanore, partijake, lindore, kemi institucione politike të paqëndrueshme, sepse kontrollojnë jo në mënyrë kushtetuese dhe ligjore, po kontrollojnë në mënyrë partijake, politike, dhe politike, politike dhe parti, dhe nuk kuptojmë që për të bërë pjesë e strukturave të bashkimit evropian, ne duhet të parafrojmë në standarde, duhet të vim në standarde, nuk ka të bëjmë e frazeologjit politike, nuk ka. Ne nuk mund të ofrohemi në strukturat e bashkimit evropian duke artikuluar teza se ne jemi evropian dhe duhet vemi në bashkimin evropian. Duhet shikojmë standardet. Ne duhet ta meritojmë. Standardet janë të tilla, të qeverisjes, të institucioneve, të legjislacionit dhe të korrupsionit. Është një shoqëri. Në qoftë se shoqëria dhe institucionet politike nuk janë të qëndrueshme, prirja e kontrollit partijak të çon te
korrupsioni i institucioneve dhe kjo sjell varfërim për ata cilët votojnë dhe projektojnë me votën e tyre qeverisje. Është një proces i ri. Zoti Mazi, unë para informova që ju pas rezultatit zgjedhor, cili ishte ai që ishte, tashmë po merreni edhe me një pjesë tjetër tuaj e rëndësishme të jetën akademike. Përveç se jepni mësim, po bëni edhe doktoraturën, e cila është e përqendruar tek historia politike e shtetit shqiptar. Po, është e vërtet. Para se ajo të përfundojmë, çfarë mund të themi në nivelin edhe të studiusit, por edhe të politikanit, siç është rasti ju edhe padyshim në gjithë të gjitha këto që artikuluat edhe sipas mendimit tim personal, po besoj edhe shumë nga ata që na dëgjojnë që kanë një nivel caktuar të kulturës politike, duhet ta përgëzojnë tentativën tuaj politike dhe atë akademike në rast se mund ta interpretojmë. Ku synoni të arini, do silni gjithë historinë teje të diskutueshme politike të shtetit shqiptar, si do të arini atë? Jo më kot ju thash që një nga arsyet për të që një nxitje e brendshme për të themeluar lidhjen ishte e lidhur dhe me faktin që përvoja gjatë politike në Shqipëri më çoi në përfundimin duke i parë në jetën parlamentare që politikanët për cilët un kam respekt për atë çfarë përfaqësojnë, por mendoj që kanë një kulturë politike pak larg standardeve për cilat kërkohet. Dhe së dyti, ne kemi trashëgimi të tillë, e cila buron nga fakti që ne jemi vendi i fundit ballkanik që u shkputur nga Perëndoria Osmane. Ne jemi i fundit, pothuajse i fundit që u shkëputëm nga sistemi komunist. Jemi të fundit që pranuam pluralizmin politik në Shqipëri. Qofse nuk e shohim vetë sy në të ndryshme. Nga vendet ish komuniste dhe unë sot konstatoj përsëri që ne po bëhemi vendi i fundit për marr vendin e statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Vendin që na takon prej shekuish në Europë. Ne na takon prej shekuish dhe prandaj jo më kot ju futa dhe një doktoraturë për institucionet politike të shtetit shqiptar prej 1912-s kur u shpall Shqipëria shteti i pavarur. Se për të njohur u njoh të 13-të. Dhe jo vetëm që u njoh në 13-të, por rruga e vështirë. Ne nuk krijuam dot institucione politike. Dhe unë mendoj që këtu e kemi problemin, sepse duke mos pat një trashëgimi të fort të krijimit dhe të konsolidimit të institucioneve politike, gjë që nuk ndodhi as në 12-ën, vendimi i fuqive të mëdha për të sjellë i fuqive të mëdha nëpërmjet konferencës ambasadorëve për të sjellë Princin e Shqipërisë dhe në mars mbushen 100 vjet që Shqipëria mori statusin e principatës autonome të pavarur e trashëgueshme dhe neutrale me princ me neutralitetin do ta garantoni supervojë me vidin, pas 6 muaj shkuan luftën e parë botërore me vidin dhe vidi sa pa vënë këmbët në fronin e princit me njëherë u kundërshtua dhe ishin shqiptarët edhe faktorët ndërkombëtar, intrigat ndërkombëtare të cilat nuk dëshiron të kishte një shtet, bën të mundur që ne të mos të ndërtonim një shtet me institucione, pavarësisht se ishim vendi i fundit ballkanik, pavarësisht se ishim gati 90 vjet që ndërtonim shtetin, e ndërtuam pa kushtetut, pa kryetar shteti. Dhe periudha jonë pasaj gjatë luftës parëbotërore dihet, janë disa përpjekje të admirueshme të elitës politike të kohës, sidomos me krijimin e Republikës Shqiptare të Korçës. Dhe kulmin institucionet politike të Shqipërisë dhe elita politike shqiptare e arriti me Kongresin e Lushnjës në 1920. Duke studiuar thellë këtë periudhë historike në mënyrë tendencioze, ne kemi që i sjellim politikës dhe shoqërisë shqiptare për të reaguar fort, për të shkëputur nga tradita lindore e krijimit të institucioneve dhe të vim të konceptet pendimore dhe krijimi institucioneve politike të standardeve të zoti Sherifu i intrigova shumë personalisht nga, po themi, studimi që ju po bëni me doktoraturën, ja u premtoj publikisht pasi ju ta mbaroni atë, tani diskutojmë në studio, brenda këtij formati emisioni, ndoshta pasi ta depozitoni ose para si të dëshironi ju, po besoj që ka shumë rëndësi për jetën publike dhe veçanërisht për jetën politike.
Faleminderit që ishte me mua. Dhe unë ju falenderoj për partësinë. Unë uroj suksese edhe në fushën akademike, por veçanërisht në atë politike. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ndjekët me ne në 88. Sollëm një fokus të caktuar të politikës shqiptare të ditës, po pse jo? Tentuam të bënim skaner të shpejt të historisë së shtetit shqiptar dhe ja u premtojmë ta bëjmë atë në mënyrë më të zgjeruar në emision të ardhshëm pasi profesori ta mbaroi doktoraturën e tij. Kush dëshiron ta shoh retransmetimin është nesër në mëngjes në orën 7:30 dhe ndërkohë në YouTube në profilin e Ani Report është video disponibël, ndërkohë dhe në rubrikën 88 në revistën telematike përqasje.com. Nga unë Artur Nura, miropafsh. Faleminderit.